Të nderuar anëtar dhe simpatizant të Partisë Demokratike të Kosovës, të nderuar të rinj dhe të reja të komunës sonë, të nderuar qytetar të Deçanit, me lejoni t'ju përshëndes. Mirë se erdhët në hapjen e fushatës zgjedhore të Partisë Demokratike të Kosovës, në promovimin e kandidatit tonë për kryetar komune, zotit Derant Kadriaj. Si dhe kandidatëve për kuvendin komunal për zgjedhjet e datës 22 tetor. I nderuari kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, kryetari i Kuvendit të Kosovës, zoti Kadri Veseli, mirë se erdhët në Deçan. I nderuar kryetar, ju përshëndes juve dhe bashkëpunëtorët tuaj, anëtar të kryesisë, ministra, deputet. Përshëndes po ashtu kryetaren e Dekës, zonjën Safete Hadixhonaj. Njëherë deputetën e Parlamentin e Republikës së Kosovës. Përshëndes kryesinë e Dekës së PDK-s në Deçan dhe ftoj kryetarin e Dekës që të japë një fjalë përshëndetëse dhe të bëjë promovimin e kandidatëve për kryetar komune, për këshilltar komunal dhe kandidatin tonë për kryetar komune. Të nderuar pjesëmarrës, fillimisht dua t'ju përshëndes secilin, një nga një,
për këtë pjesëmarrje masive në tubimin tonë elektoral për zgjedhjet e 22 tetorit. I nderuari kryetari i Partisë Demokratike, zoti Kadri Veseli. I nderuari ministër Beçaj. I nderuari kandidat për kryetar të komunës së Junikut, Fatos Shala. Të nderuara dhe shumë të respektuara struktura të Partisë Demokratike. Nderuara kryetare e grupit demokratike zonja Hade Ismailaj. Nderuar dhe shumë i respektuar kandidat për kryetar zoti Blerand Kadriaj. Nderuari profesor, nderuar zoti Fetaj aty, faleminderit shumë që na keni nderuar me pjesëmarrje. Nderuari Sali Lajçi dhe bashkëpunëtorët tuaj, të nderuar kandidat, urime, suksese dhe fitore. Miq dhe dashamirë të shumë të Partisë Demokratike, përkrahas të shumë të kauzës tonë për ndryshim, mirë se keni ardhur. Pjesëmarrja juaj sot këtu dëshmon fuqi, energji, besim, gatishmëri, përkushtim që vizionin ton për ndryshim ta shndrojmë në forcë për të ndryshuar komunën tonë. Të nderuar anëtarë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike të Kosovës. Platforma jonë zgjedhore është ideuar nga njeriu me vizion dhe me qartësi politike, zoti Kadri Veseli. Kjo platformë është platformë e komunave ekonomikisht të zhvilluara dhe me perspektivë evropiane. Bazuar në këtë platformë, dega Partisë Demokratike në Deçan është përcaktuar me përkrahjen e fuqishme të kryetarit tonë të partisë zotit Kadri Veseli për një kandidat i cili shpërfaq modelin e një politikani të ri, modelin e një politike të re përballë ngecjes së komunës për 17 vite me radhë. E kjo është Blerand Kadriaj. Për Deçanin ndryshe, për Deçanin ekonomikisht të zhvilluar dhe me perspektivë për të rinjtë tanë. Antarë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike, vëllezër dhe motra. Bleranti takon gjeneratës i cili është shkolluar jashtë dhe është rikthyer për të kontribuar në vendin e tij. Është rikthyer në Deçanin tuaj dhe tonin për të ndryshuar profilin e komunës tonë. Bleranti është ambicios, i motivuar për të dërguar deri në fund misionin e kryetarit tonë të nderuar zotit Kadri Veseli për të sjellë frymën e re, frymë që sjell ndryshimin. Me profesionalizmin e tij për të zgjidhur problemet me të cilat përballen qytetarët tanë, me alternativën për zhvillim ekonomik e fuqizim të të rinjve, është zgjedhja më mirë që mund të bëjnë qytetarët e Deçanit me datën 22 tetor, duke votuar kandidatin tonë zotin Blerand Kadriaj. Jeta e njerëzve mund të ndryshojë shpejt me program të mirë, jeta e njerëzve mund të fitojë prosperitet dhe progres nëse punohet me angazhim dhe fuqishëm për interesin e qytetarëve. Sot, më shumë se kur, u them me besim se era ndryshimeve ka filluar në Deçanin tonë me Blerand Kadriaj në kryetar. Antarë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike, ne jemi forca ndryshimit, ne jemi partia e sakrificës dhe krenarisë, ne jemi partia e guximit, e qartësisë politike për të marrë vendime në momentet më të vështira për interesin e Kosovës. Ne jemi Partia Demokratike, forca e ndryshimit, sepse ditëm dhe dim të punojnë për të ndryshuar vendin tonë. Ne jemi ata
që ditëm dhe dim të investojmë në infrastrukturë, ditëm dhe dim të investojmë në shëndetësi, në arsim, në bujqësi, ditëm dhe investuam shumë në sportën e kulturë. Vetëm ne jemi ata të cilët përmirësuam, dim të përmirësojmë dhe do të dim edhe në të ardhmen të përmirësojmë dinjitetin e familjarëve të dëshmorëve, veteranëve dhe invalidëve të luftës. I nderuar e kryetar zoti Kadri Veseli. Qytetarët tonë din të vlerësojnë investimin e madh që ka bërë Partia Demokratike e Kosovës pas fitores së madhe në vitin 2007. Deçani di të vlerësojë investimet të mëdha të cilat janë bërë në infrastrukturë, në ujin e pijes, në kanalizim, në shëndetësi, në arsim, në kulturë, në sport, prandaj dhe vlerësojnë Partinë Demokratike të Kosovës. Nuk ka fshat në komunën tonë ku nuk është ndi dora e fuqishme e qeverisë së Republikës së Kosovës e udhëhequr nga Partia Demokratike e Kosovës. Qytetarë të dashur, unë sot guxim që mu them se duhet të shkëputemi nga administrimi një partijak në komunën tonë, pa transparencë, pa llogaridhënie dhe pa objektiva për prosperitet dhe zhvillim ekonomik, dhe një udhëheqje e cila nuk jep perspektivë qytetarit tonë. Unë sot u them në besim, juve, bashkëvendasve të mi, se vetëm me Partinë Demokratike të Kosovës, të udhëhequr nga vizionari zoti Kadri Veseli, i cili ka platformën për zhvillim ekonomik të komunave tona dhe të qytetarëve tonë. Mbi bazën e kësaj platforme, kandidati ynë për kryetar, Blerand Kadriaj, do të bëjë ndryshimin e madh në Deçan me projektin e tij që ka për zhvillim ekonomik të komunës tonë dhe për hapjen e perspektivës për të rinjët tanë. Ju ftoj që në datën 22 tetor ta votoni Partinë Demokratike me numër 94, sepse ne jemi Partia Demokratike e Kosovës. Ne jemi parti e veprimit, jemi parti e përkushtimit e punës, jemi forca e ndryshimit. Në fund, me lejoni ta prezantoj ekipin shumë profesional të kandidatit tonë për kryetar, Blerand Kadriaj, që ka një ekip shumë kredibil, me vlera morale njerëzore, me profesionalizëm, me të cilët mund të bëjmë ndryshimin e madh në Deçan. Bartës i listës është Monsen Monaj, veprimtar i çështjes tonë kombëtare, ushtar i ushtrisë shkrimtare të Kosovës, themelues i Partisë Demokratike të Kosovës në Deçan. Mentor në Ziraj, ish kryetar i Rinisë Demokratike, magjistër i shkencave ekonomike, shkëlqesa Adel Gjonaj, veprimtar e Partisë Demokratike, magjistër e shkencave juridike, ka dhënë edhe provimin e jurisprudencës. Në numër 4, Fidan Qufaj, magjistër i shkencave ekonomike. Bajram Zogaj, teknik i makinarist, veteran i ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Merita Pinakaj, magjistër e shkencave juridike, edhe kjo ka dhënë provimin e jurisprudencës, do të jetë një avokate e mirë në të ardhmen. Fadil Lekaj, programer i kompjuterizmit, biznesmen. Mentor Januzaj, magjistër në shkencat ekonomike. Ljubjeta Ahmetaj, ka përfunduar fakultetin e edukimit dhe kimikimi biologji. Faton Turkaj, inxhinier i ndërtimtarisë dhe arkitekturës. Sami Gjukaj, magjistër i shkencave juridike drejtimi ndërkombëtar. Shqiponia Adel Gjonaj, inxhinier e arkitekturës. Bekim Bufaj, veteran i ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Ekzan Haxhosaj,
Master në shkencat juridike penale, Tenare Tur Shabanaj, Magjistër në shkencat e ekonomisë, Besar Kalimusaj, jurist, Korab Haskaj, ekonomist, Besar Takrasnici, Katyre Fakultetin e Edukimit, Drejtimit Parashkollor, Arbër Kadriaj, jurist, Gjafer Mazrekaj, luftëtar në shtrisë shkrimtare të Kosovës, invalid i luftës, Janina Krasnici, inxhiniere teknologjisë ushqimore me bioteknologji, Kestrem Avdimetaj, ekonomist, kandidat në studimet e doktoraturës në Universitetin Juglindor të Tetovës, Kastriot Krasnici, sportist. Dhe në fund, u them me besim, voton e forcën e ndryshimit, voton e Partinë Demokratike të Kosovës në numër 94, voton e forcën e ndryshimit për Deçanin, kandidatin tonë zotin Gerard Kadriaj. Ktoj kandidatin për kryetar, zotin Gerard Kadriaj të prezentoj platformën e tij zgjedhore. Të nderuar bashkëqytetarë, anëtarë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike të Kosovës. Të nderuar dhe shumë të respektuar familjarë të dëshmorëve, invalid dhe veteranë të ushtrisë shërbimtare të Kosovës. Të nderuar ministra, deputet dhe anëtarë të kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës, të nderuar zonja dhe zotreni. Kam nderin dhe kënaqësinë që në emrin tuaj të përshëndes njeriun që ka kontribuar në shtërimin e vendit, njeriun që ka kontribuar në shëndetimin e Republikës së Kosovës dhe njeriu i cili dha shembullin më të mirë që interesi i vendit duhet të gjithmonë të vendoset para interesave personale dhe partijake. E përshëndes dhe uroj mirëseardhje kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës dhe njëherët kryetarit të Kuvendit të Republikës së Kosovës, zoti Gabri Verseli. Të kandidatës për kryetar të komunës është përgjithësi dhe sfidë. Mirë po për mua është një kënaqësi për të kontribuar për komunën ku janë lindur dhe rritur. Duke pa gjendjen e të cilën ndodhet komuna dhe mundësive për të qenë një komunë me ekonomi më të zhvilluar dhe me perspektivë evropiane. Qytetarët e Deçanit kanë nevojë për një lidership të ri, qasje të re, e cila mund të adresojë suksesshëm gjitha nevojat e komunës së Deçanit. Komunës së Deçanit gjithashtu duhet një udhëheqës që ka përvojë ndërkombëtare dhe përvojë cila garanton se si kryetari i komunës do të kontribuojë në shumë sektorë potencial, që është turizmi, bujqësia, tërheqja e investimeve të huaja dhe zhvillimi i ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Për më tepër, jam shumë i nderuar për kërkesën shumë serioze të Partisë Demokratike të Kosovës dhe kryetarit të partisë Kadri Verseli, që t'i ofrojnë komunës së Deçanit një kandidat të ri. E gjithë kjo tregon se sa e hapur është Partia Demokratike e Kosovës ndaj gjeneratave të reja, ndaj njerëzve profesional, ndaj njerëzve që kanë pasur eksperiencë ndërkombëtare dhe kjo tregon me së miri që Partia Demokratike e Kosovës është forca e ndryshimit dhe do të jetë forca e ndryshimit edhe për komunën e Deçanit pas datës 22 tetor.
Qytetarët e Deçanit ka nevojë për zhvillim ekonomik, ka nevojë për rritje të punësimit, qeverisje transparente dhe llogaridhënëse. Unë do t'i jap maksimumin që komuna e Deçanit të krijojë standard për arsim cilësor, të krijojë shërbime shëndetësore me kosto minimale që adresojnë nevojat e qytetarëve. Shërbime komunale kualitative, 24 orë ujë të pirshëm, ndërtim të rrjetit e kanalizimit në të gjitha fshatrat, lehtësim dhe zgjerimin e rrjetit të energjisë elektrike, si dhe funksionalizimin e plot të kompanisë publike, higjiena, në mënyrë që të kemi një ambient të pastër. Gjatë mandatit tim 4 vjeçar, do të ofroj përkraje të parezervë grupeve të marginalizuara, të cilët nuk kanë qenë prioritet i qeverisë së kaluar. Do të ofrojmë përkraje për personat me nevoja të veçanta, veçanërisht fëmijëve dhe rasteve sociale. Do të krijojmë instrumente për integrimin e tyre të plot në shoqëri përmes punës dhe aktiviteteve të tjera. Programi i Partisë Demokratike të Kosovës do të bazohet pjesërisht në buxhetin qendror dhe atë komunal. Ne do të tërheqim dhe do të marrim hapa të rëndësishëm në tërheqjen e investimeve të huaja. Unë do të zhvilloj bazë të qëndrueshme të komunikimit me partnerët dhe donatorët ndërkombëtar për të orientuar fondet në zhvillimin e komunës së Deçanit. Prioriteti jonë do të jetë gjithashtu përkraja në eksportin e produkteve të prodhuesve të Deçanit dhe veçanërisht produkteve bujqësore. Krijimi i politikave për përkrajen e terrenjeve dhe terrenjeve përmes zhvillimit dhe krijimit të fondit për mbështetjen për punësim. Unë do të përkushtohem në eliminimin e gjitha pengesave dhe funksionimin e suksesshëm të zonës industriale në Deçan dhe gjithashtu do të krijojmë një mekanizëm për tërheqjen e investimeve të huaja dhe vendore dhe të krijojmë vende të reja të punës. Gjithashtu, si sektor me potencial të veçantë është turizmi, unë sipas praktikave të mira do të tërheq investimet të huaja dhe vendore dhe duke pasur parasysh që me investime minimale, ky sektor do të shndrohet në qendër dhe komuna e Deçanit do të shndrohet në qendër të turizmit rekreativ dhe valor. Gjithashtu dhe asnjëherë nuk duhet të harrojmë diasporën. Pra, integrimi dhe pjesëmarrja e diasporës, e cila ka luajtur një rol të rëndësishëm në proceset para luftës dhe gjatë periudhës së shëndetimit, do të jetë prioritet ynë. Unë sot këtu. Unë sot ju them të gjithë qytetarëve të komunës së Deçanit, me besim të madh, që po hyjnë në këtë garë me duar të pastra, dhe do të qeverisë me duar të pastra. Po hyjnë në këtë garë si profesionist dhe me përvojë ndërkombëtare dhe vendore, dhe do të qeverisë si profesionist dhe në bazë të praktikave më të mira ndërkombëtare dhe mbi bazën e ligjit. Po ju garantoj që do të jem i pa kompromis ndaj vendimeve jo ligjore dhe të pazbatueshme. Partia Demokratike e Kosovës është forca e ndryshimit. Ne jemi partia e shpresës, e optimizmit, jemi perspektiva e komunës së Deçanit. Me 22 tetor, ju ftoj ta votoni Partinë Demokratike të Kosovës, ta votoni numri 94, sepse ne jemi forca e ndryshimit.
falenderoj kandidatin për kryetar të komunës, zotin Blerand Kadriaj. Dhe juftoj të gjithëve që me datën 22 tetor të votoni Blerand Kadriaj për kryetar të komunës së Deçanit. Dhe tani, kam derën e veçantë që të ftoj në skenë njeriun me emrin e të cilit lidhet ngushtë liria dhe pavarësia e Kosovës. Ai ishte ideatori i luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës. Emër me të cilin lidhet shtetëformimi dhe shtetëndërtimi i Kosovës. Ai është forca e ndryshimit për zhvillim ekonomik e për një jetë më të mirë në Kosovë. Zonja dhe zotrinj, ftoj para jush kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, kryetarin e Kuvendit të Republikës së Kosovës, zotin Kadri Veseli. Faleminderit shumë. Mirëdita, përshëndetje, mirë se u gjej Deçan. Faleminderit shumë për këtë frikë madhore. Lani të theksoj që në fillim do të ishte nder dhe interes i zhvillimit që Deçanin të udhëzonte një kryetar me një përvojë, një djalë i ri i cili ka një përvojë ndërkombëtare të menaxhimit, një edukim të jashtëzakonshëm siç është kandidati ynë, kandidati i forcës së ndryshimit Blerandi. Votoni gjithë Blerandin. Une do të them që në fillim ne garojmë në garën lokale me Blerandin dhe jemi shumë të bindur se është në interes këtij qyteti të bukur, këtij qyteti historik i cili ka dhënë shumë lirisë që të ketë një zhvillim, të ketë një transformim, të ketë një njeri i cili është afër qytetarit të Deçanit, është afër fermerit, është afër profesorit, është afër punonjësit shëndetësor, është afër fëmijëve që mendon për kushtet se si mësojnë ata, që mendon për sigurinë e tyre në rrugtimin e tyre nga shtëpia në shkollë. Një njeri i cili është shumë i përgatitur, për cilin ka investuar familja, po njëtën ka investu njëtën kohë dhe vendi. Kene parasysh, pa ka në Kosovë si kandidat që mund t'i bëjnë derë dhe mund t'i bëjnë zhvillim dhe mund t'i japin një shtys shumë të veçantë zhvillimit komunës vetë sikur të Blerand Kadriaj. Ka i përket zgjedhjeve lokale, unë dëshiroj perspektivë edhe më të mirë. Kjo është arsyeja pse në përzgjedhjen e kandidatëve tanë i kemi dhënë shumë rëndësi profile të tyre, përgatitje të tyre, background i tyre, qoftë familjar, njëjtën kohë dhe qoftë profesional. Kemi përfshirë një numër shumë të madh, cilët janë të rinj dhe të reja, një numër shumë të madh njerëz të cilët i kanë një përgatitje akademike. Kena parasysh vetëm lista cilën e patëm ne. Këto cilët i keni këto zonja, këta zotri, shumica prej tyre ishin me master, me një përvojë të jashtëzakonshme. Edhe këta do të gjithë përfshirjen e grave dhe gjithë përfshirjen e të rinjve në udhëheqje të proceseve në vend, në shtet, në shoqëri e biznes. Ne i besojmë leadershipit të grave, e bëjmë vepra për arsye se kryetar degës tonë kemi zonjën Sapete, pikërisht në Deçan. Njëtë kohë, në Republikën e Kosovës jemi e vetë një parti që nuk flasë për drejta dhe barazi për bajcimit grave. Por, i keme vendosur ato edhe ministre, i keme vendosur edhe deputete dhe tani jemi vetë një parti që kemi 3 kandidate grua në komunat e Republikës Kosovës. Njëtë kohë,
Ne I besojmë lidershipit të rinjve, për arsye se të rinjët kanë qenë dhe janë forca e parë e ndryshimit. Ishen djetë të rinjët që e bënë rezistencën e armatosur të lutës sonë për liri, në ushtrim studentare të Kosovës, një të kohë e bënë në shtetin tonë pavarës të vranë. Edhe janë pikrisht sot të rinjët, cilët do të bartin barën e zhvillimit ekonomik. Pikrisht, kandidati për kryetar dhe kryetari I jashtëm I komunës së Deçanit, zotëri Blerant Kadriaj. Është simbol I kësaj gjenerate të re, prandaj ne jemi krenar që kemi një kandidat tillë si zotërin Blerant Kadriaj. Këtij qyteti, Deçanit Liridash, I ka dhënë shumë liris. Ne prisjellëm një lider për udhëheqës komunës. Një lider që ka vetëdijshmëri e guxim, që ka dije e përkushtim të zhvillojë Deçanin tonë. Që të përkra agrobiznisin e Deçanit për merret e palodhur të Dukazimit. Që të përkra arsimin, shëndetësinë dhe infrastrukturën në komunën e Deçanit, rinin dhe sipërmarrësit e kësaj komune. Deçani ka një potencial të jashtëzakonshëm zhvillimit. Ka tokë pjellore, njëjtën kohë ka bukuri të jashtëzakonshme natyrore, cilat janë shans për një zhvillim të hapshëm ekonomik, të agrobiznisit dhe mënyrë të veçantë edhe të industrisë turistike. Këtij potenciali natyror I duhet një leadership I vendosur, I duhet një njeri I cili e don Deçanin, I duhet një njeri I cili ka përvojë, I cili ka dëshirë të ndryshojë Deçanin, e këtë të nderuar qytetar Deçanit, e keni para jush kandidatin ton Blerant Kadriaj. Të nderuar qytetarë të komunës Deçanit, me 22 dhjetor ju do të vendosni për të ardhmen dhe kualitetin cilin do të jetoni ju vetë si qytetarë të Deçanit. Ne, Partia Demokratike e Kosovës, I kemi japur shtytje e zhvillim Deçanit përmes projekteve të cilat janë sjellur në mënyrë të veçantë nga zyrtarët tanë më të lartë, deputetët dhe ministrat Partisë Demokratike të Kosovës, e sot dy prej tyre vetëm I keni para jush. Zonën kryetare Safete Radergjonaj dhe zotrin ministër Besim Beqaj. Ata do të vazhdojnë edhe më intensivisht që të jenë për krah Deçanit, të jenë për krah kryetari ton Blerant Kadriaj. Një dhe go. Edhe një mesazh I cili është shumë I veçantë. Ne I kemi dhënë Deçanit edhe një mundësi që ta dëshmoj para Kosovës, I kemi dhënë kryeministin e Republikës Kosovës. Po tash për Deçan duam që kryetar I komunës të jetë Blerant Kadriaj kandidati ynë. Juftoj gjithë qytetarët komunës Deçanit me drejt vote, dini masovikisht me datën 22 tetor, votone forcën e ndryshimit, votone numrin 94, votone kryetarin ton Blerant Kadriaj, votoni kandidatët tanë për kuvend komunal. Urime suksese fitore.